Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare mendu than që i gjithë takimit me ambasadorin Austrisë, Gjorgë Votsas, teksoj rëndësine procesit integruës dhe potencoj se Partia Demokratike Shqiptare mbetët gjithmonë për kushtuar në procesin e integrimit të vendit në bashkimin evropian, duke dhe në pas se procesi euroatlantik bashk me shtetin e së drejtës dhe zhvidimin ekonomik është edhe për saktimi Partisë Demokratike Shqiptare. Në fjallën e ti, ambasadori Votsas potencoj në bështetjën Austrisë në për saktimin Euro Atlantik dhe bashkëpunimin midis dy vendeve në rrugën e Maqedonisë së Veriut drejt Bashkimit Evropian. Gjithashtu ai u shpreh që ambasadat austriake do të mbështesë në vazhdimsi vendin për realizimin e reformave të nevojshme që mundsojnë funksionimin e shtetit konform vlerave demokratike perëndimore. Në bisedimin e sipër, palët u pajtuan që rruga euroatlantike dhe zhvillimi ekonomik i Maqedonisë së Veriut, por edhe Ballkanit perëndimor është shumë i rëndësishëm për vendin, thuhet në komunikatën e Partisë Demokratike